Përshëndetje të ndëruar të rishikues, jeni drejt për së drejti në emisionin Klan Debat në televizionin Klan Maqedoni. Maqedonia e Veriut vazhdon që të jetë mes krizave politike dhe ekonomike, por për të folur për gjitha këto, sonte në studio ka ministrin e ekonomisë Krishnik Bekteshi. Mirëmbrëma dhe mirëserët, zoti Bekteshi. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit. Zoti Bekteshi, ishit sot në seancën e kuvendit në pyetje deputetësh, për shkak se u bë këtë pyetje se munguan disa ministra, edhe nga Bashkimi Demokratik për Integrim, por edhe ministrat e tjerë ku pati kritika të shumta. Mirë po, gjatë pyetjeve të deputetëve, pati një sër kritika drejtuar pushtetit. Sidomos Bashkimi Demokratik për Integrim, VMRO DPMN akuzoi se shumica e vendimeve të kësaj qeverie po merren në recit të vogël. Njëkohësisht ju akuzoi se edhe vendimet ekonomike pati një sër kritikash për punën për këtë punë, duke thënë që BDI dhe LSDM po ikin nga përgjegjësia, duke nuk duan në fakt të ballafaqohen me qytetarët, duke u ikur zgjedhjeve të edhe të parakoshme dhe zgjedhjeve normale. U mendoj që është e kundërta. Pjesa më e madhe e ministrave nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim ka qenë prezent sot gjatë pyetjeve të deputetëve, duke filluar nga zëvendës kryeministri i parë, përveç zotëri Osmanit, i cili është në rrugë, duke marrë parasysh që ka angazhimet merret me politikën e jashtme të shtetit. Të gjithë tjerët kanë qenë prezent, kryeministri Kovaçeski ishte prezent. Mendoj që nuk mbet pyetje. Ankesat që u drejtuan në favor të ministrave. Nuk mbet pyetje pa u përgjigjë ndaj deputetëve të opozitës, por edhe deputetëve të opozitës marrë parasysh rënditjen e cila është parapar nga kryetari i kuvendit. Po, mirë po, deputeti i VMRO DPMN-s Bojan Stojanovski tha që këta kritika që u apërmendën se shumica e vendimeve të kësaj qeverie merren në recit të vogël, mban akuzat e tij? Nuk besoj që mbajnë, të jemi të sinqerë, për shkak se vendimet e qeverisë merren në qeverinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut, ka rastis që në këtë periudhë të vështirë resoret kryesore të u theqë Bashkimi Demokratik për Integrim apo kuadron nga Bashkimi Demokratik për Integrim, siç është resori i Ministrisë Ekonomisë, i Financave dhe Politikës së Jashtme dhe ndoshta është një pasqyrë apo percepcion nga ana e qytetarëve për shkak se jemi më aktiv edhe në përpilimin, por edhe në prezentimin e masave dhe marrjen e vendimeve të ndryshme, por këtu me siguri që kontribut shumë të rëndësishëm ka edhe të gjithë anëtarët të tjerë të qeverisë. Ikni përgjegjësisë për të përballur me qytetarët për të shkuar në zgjedhje? Për kundrazi Bashkimit Demokratik për Integrim, çdo herë është i gatshëm për zgjedhje, por marr parasysh me çka për momentin përballemi dhe ajo e cila është prioritet, jo vetëm për qeverinë, por besoj për çdo qytetar të vendit, janë ndryshimet kushtetuese dhe pikërisht fokusi kryesor është vendosur aty dhe duhet të japim një hapësire edhe deputetve që sa më shpejt të miratojnë të dyshime kushtetuese dhe njëherë për dhe përgjithmonë të hapet pra dera e integrimit të bashkimit në Bashkimin Evropian të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Po, kur jemi këtu tek zgjedhjet, drejtua ashtu siç tani më këto kritika dhe këto përplasje vazhdojnë në mes pushtetit dhe opozitës, mirë po, ka ndryshuar qëndrim Bashkimi Demokratik për Integrim për mbajtjen e zgjedhjeve për shkak se kryeministri Kovaçevski edhe gjatë ditës së sotme u shprej prerë që zgjedhjet do të mbahen në afatin e caktuar. Kur i përshtatën BDI-s të mbajnë zgjedhjet? Mendoj që BDI-s i përshtatet çdo ditë ke zgjedhje, për shkak se edhe në sondazhet e opozitës, Bashkimi Demokratik për Integrim është partia e parë në blokun shqiptar, edhe me një diferencë shumë të madhe, pothuajse dy fish nga opozita, por Bashkimi Demokratik për Integrim nuk e sheh vetëm interesin e vetë, e sheh edhe interesin e shtetit dhe ne konsiderojmë që ky mandat duhet të përfundojë duke marrë parasysh datat e rregulla dhe në atë mënyrë të jepet shansë deputetëve që këto ndryshime t'i bëjmë gjithë së bashku dhe pastaj qytetarët me siguri në zgjedhjet të cilat
të rregullat ta duhet mbahen vitin e arshëm, të vendosin se kujt do t'i japin në besimin për të qeverisur. Po, mendoni që do arrihet një kompromis mes partive politike për datën e mbajtjes së zgjedhjeve, ashtu siç tha edhe sot kryeparlamentari Talat Xhaferi? Po, zotri Xhaferi është ai i cili i ndjek procedura parlamentare dhe në fund fundit është ai i cili do vendosi me, në, për datën e zgjedhjeve. Por me sa e di unë janë afate kushtetuese, të cilat duhet të ndiqen, nëse janë zgjedhje të rregullta, nuk ka nevojë edhe të ketë marrëveshje midis partive politike, po vetëm do të ndjekim afatet, zotin Xhaferi do të shpalli në momentin kur është paraparë me ligj dhe do të mbahen zgjedhjet parlamentare, pasi të mbahen ato presidenciale. Po, mirë po, kryeministri Kovacevski shprehet i bindur se këto zgjedhje do i fitoj Fronti Europian. Zoti Bekteshi, do të garonin me lista të përbashkëta me LSDM dhe me Frontin Europian. Kush e përfshin këtë Front Europian? Frontin Europian e përfshin të gjithë partitë politike, qofshin ato nga bloku Maqedonas apo nga bloku Shqiptar, të cilët për caktim kryesore kanë integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Për momentin, dhe kush janë pjesë të këtij fronti? Dhe kjo ka qenë pikrisht edhe thirrja e zotri Ahmetit që gjithë të bashkohemi në ndryshimet kushtetuese me të vetmin qëllim që të zhbllokojmë procesin i cili në Republikën e Maqedonisë veri për fat të keq zgjat pothuajse mbi një dekadë. Bashkimi Demokratik për Integrim është partia më e konsoliduar në bllokun politik shqiptare, theksova edhe më herët, nuk e ka problem dalin zgjedhje pothuajse për çdo ditë, duke marrë parasysh edhe kapacitetin të cilin e ka, edhe po, matë të cilin e posedon. Po, mirë po këtu, do garoni me listat e përbashkëta të për cilën parti? Në Bashkimin Demokratik për Integrim, vendimet merren në kryesi e partisë dhe në kuvendin e partisë, në varësisht prej situatës, do të jetë çështje e cila do diskutohet mbrenda organeve të Bashkimit Demokratik për Integrim, atëherë kur do vi koha. Po. Për momentin, fokusi kryesor i Bashkimit Demokratik për Integrim është që të ndodhin ndryshimet kushtetuese dhe të menaxhohet kriza ekonomike me të cilën përballemi jo vetëm ne, por në nivel global. Po, mirë po, nuk mbajnë zërat që ishin se do kandidohet, do dilet me listat e përbashkëta me Frontin Europian? Mendoj që qëndrim zyrtar nga Bashkimi Demokratik për Integrim, se si do të duken listat, deri në këtë moment nuk ka. Zotri Ahmeti bën thirrje që çdo kush i cili e ka përcaktim kryesor integrimin e vendit në Bashkimin Evropian, është i mirëseardhur që ti bashkangjitet ti fronti. Në momentin e dur, atëherë kur duhet të bien vendimet, me siguri që do të mbledhet kryesia, kuvendi i partisë, do të konsultohen degët e partisë, do të konsultohet edhe opinioni më i gjerë, pse jo edhe organizatat jo qeveritate, shoqata të ndryshme, sektori i biznesit dhe kështu me radhë, dhe në fund do të sjellë vendimin nga vetë. Nuk ua bëj këtë pyetje rastësisht për shkak se kishte zëra që do shkohet në listat e përbashkëta BDI, LSDM, Alianca për Shqiptarët, PDS, komplet fronti, ashtu si quhet fronti Europian dhe fronti qeverit, do me thamë pjesa e qeverisë për momentin. Mirë po, gjatë ditës së sotme dhe ditëve më parë, Alianca për Shqiptarët tani më është shprehur shumë e prerë. Edhe sot ish kryetari kësaj partie, zoti Zjadin Sela, tha që Alianca për Shqiptarët do të garoj vetë dhe pikë, do me thamë thjesht ata më tani kanë ndarë mendje. Se përket Aleancës për Shqiptarët, dua të theksoj faktin që kemi bashkëpunim shumë korrekt, shumë kolegial, do të kisha thënë shumë të mirë në kuadër të qeverisë, edhe po, me kolegët të cilët vinë nga Aleanca për Shqiptarët. Megjithatë, Aleanca për Shqiptarët ka organet e veta partiake, është parti autonome dhe vendimet do t'i marrin ato vetë. Ne si Bashkim Demokratik për Integrim e kemi me interes që qeverisja të jetë edhe stabile, edhe korrekte, por edhe përcaktimet, përbetimet me të cilat e kemi krijuar këtë shumicë parlamentare, ti implementojmë deri në fund mandatit. Mirë po, zoti Bekni, Alianca për Shqiptarët e keni diskutuar më herët në përmjet të koalicionit qeverisës? Po, tash unë nuk e di, a e kanë ndru mendje, apo kanë pas qëndrim të kundërt. Unë e di se kemi bashkëpunim shumë të mirë në kuadrë të qeverisë,
Bile, unë jam në mes të dy antarëve të Aliansës për Shqiptarët, edhe zotri Logës edhe zotri Mexhitit, edhe raportet private, personale kemi shumë korrekte, po, me sa jam djeni, me sa jam... Keni raportet të mira me... Shumë të mira edhe me zotri Aliun, por edhe koordinohemi për çështje të cilët janë me rëndësi, ndihmojmë njëri tjetrin në sjelljen e vendimeve edhe për resoret të tjera, për shkak se, siç e din opinioni, qeveria e sjell vendimet me shumicë. Po, mirë po, e përmendët zotri Aliun. Zotri Aliun në një intervist tha që është koha që Bashkimi Demokratik për Integrim të shkojë në opozit. Në fakt tha që duhet të bëhet update. Po tash ato terminologjia update, upgrade, ka ndodhë që dalin edhe inovacione të reja, edhe software të ri. Edhe pjesa e hardverit, për ndrimin e ministrave, edhe pjesa e hardverit të ri, për janë qështje cilat ndodhen. Dhe me siguri që zotri Aliu e ka në aspekt të reformave të cilat duhet ne si qeveri të miratohem dhe kështu me radhë, ku Bashkimi Demokratik për Integrim çdoherë po thuaj se ka qenë lider në reformim edhe mrenda partisë, por edhe si menaxhues institucioneve ndryshme në kuadër të qeverisë. Po, mirë po, zotri Aliu, a ludonte që BDI të shkojnë në opozitë dhe thonte që ajo dhe pikrisht edhe ju vetë të thonë në fillim që kuadrët e Bashkimit Demokratik për Integrim, veçanti në qeverisjen e fundit të Bashkimit Demokratik për Integrim, janë kuadrët të cilët më së shumti vrehen nga opinioni, dhe ajo është edhe percepcion bazuar në sondazhet edhe të bashkëtarëve të Maqedonisë. A është koha që BDI të shkojnë në opozitë apo jo? Për atë nuk vendosim ne, për atë vendosin qytetarët, në bazë të dhënave të cilët unë i posedoj, dhe ne si parti i kemi, në bazë të sondazheve të cilët edhe janë publike, qytetarët mendojnë që nuk është kohë. Zotri Bekteshi, e përmendët në fillim që prioriteti Bashkimit Demokratik për Integrim dhe i kësaj qeveri është ndryshimet kushtetuese, që vendit hec para drejt eurointegrimeve. Mendoni që me arritjen e von der Leyen në vend opozita do të ndryshoj qëndrim dhe do i përafrohet ose ndoshta do arrin një kompromis dhe të votohen ndryshimet kushtetuese? Unë mendoj që ndryshimet kushtetuese do të ndodhen. Nga e shini këto optimizëm? Do të ndodhen për shkak se mendoj që një pjesë konsideruashme e vëmëros beson që plani Franco-Gjerman, marveshja të cilën e kemi arritur, nuk është e dëmshme për Republikën e Maqedonisë së veriut të, duhet t'i lajmë anësh inatët politike, por edhe interesat politike vetëm e vetëm për të fituar disa vota më shumë. Unë shon një garë midis vëmëros dhe levicës sa i përket tërheqjes së votuzve ato të cilët janë më shumë nacionalistë, mendoj që nuk ka nevojë të hymë në ato lojra, por nuk shumë se ka ndryshuar bindja, ata shprehen të prerë. Do t'i votojmë ndryshimet kushtetuese, me të vetëmin qëllim që shteti shkojë përpara. Keni kontakte të drejtë për drejta me deputetët e vëmëros, nga që e thoni me gjithë kaq siguri këtë? Unë i njohë një pjesë konsiderueshme të deputetve të vëmëros dhe kam besim që një pjesë konsiderueshme e tyre besojnë që kjo është zgjidhja më e mirë për Republikën e Maqedonisë së Veriut. Por sa i sigurt jeni me votat e opozitës shqiptare, të deputetëve të opozitës shqiptare, e dini edhe vetë se ata tani më po kushtëzojnë me heqin e 20%. Jeni i sigurt këtu? Mëse i sigurt, vetëm nëse ato nuk bëjmë pjesë në atë retorikën e cila pothuajse me muajt të tërë është duke ndodhur në Maqedoninë të Veriut, pra nëse nuk janë pjesë e skenareve të ndryshme të cilat u thiqen nga fatkeqë strukturat të cilët nuk ja dojnë të mirën Republikës Maqedonisë së Veriut dhe rajonit në përgjësi. Mirë po, ata kushtëzojnë me heqin e 20%, që të mendoni që në këtë rast do heqin dorë dhe nga kjo kërkesë? Për momentin, në njëra se si është propozuar, apo jam dhënë amandamentet për ndryshimet kushtetuese, nuk parashifet heqja e 20%. Ne edhe si Bashkim Demokratik për Integrim, por edhe Aliansa për Shqiptarët, edhe të gjithë partitë politike të cilët
në pjesë në qeveri, janë që të hiqet 20%. Po për momentin, në tavolin i kemi dyshimet kushtetuese të cilët dalin nga korniza negociuese me Bashkimin Evropian, të cilët duhet të miratohen, dhe më së i bindur se pas miratimit të tyre do të vi radha edhe ndryshimeve të cilët pothuajse çdo parti politike shqiptare i pret të ndodhin. Po, zotri Bekteshi, të kalëm në një temë tjetër që çdo ditë është aktuale për opozitën shqiptare në vend, pikërisht opozita shqiptare ju akuzon juve Bashkimin Demokratik për Integrim që zonën e Vizbegut jeni duke shëndruar në Las Vegas. Edhe ato jo më larkë se dje, ata patën një pres konferencë për media duke thënë që së shpejti do të hapet këtu në këtë vend banim edhe lotaria e Maqedonisë së Veriut, në një vend ku jeni ministër i ekonomisë, e dini shumë mirë që ajo zonë i përket bizneseve. Me siguri që zona e Vizbegut i përket bizneseve, dhe ashtu edhe do të mbesi. Ne kemi bërë një sër investimesh në pjesën infrastrukturës, në procesës sipër është edhe rregullimi i bulevardit, e cila me siguri është një nga kërkesat kryesore e komunitetit të biznesit, i cili graviton pikrisht në atë zonë. Mua më çudit fakti se opozita shqiptare, apo e ashtu quajtur opozit, për shkak se deri para disa muajve një pjesë e konsiderueshme e tyre kanë qenë pjesë e qeverisë, dhe ajo nuk ka ndodhur mbasi sa ata kanë dalë nga qeveria, po kanë ndodhur para më në momentin kur ato kanë qenë që në qeverisë. E keni qëllimin që hape kazinove edhe tani më që do zhvendoset lotaria Maqedonisë? Po thuaj se nuk ka... Kanë ndodhur që në kohën ata ku kanë qenë. Po thuaj se nuk ka qytetar nga Maqedonia e Veriut, i cili para një viti, dy vitesh, nuk e ka kaluar atë rrugë. Dhe ato e din se çfarë objektesh ka pasur pikrisht në atë rrugë. Po, thonë që tani është frikëzim për pikë politike. Ajo është temë vetëm për ta defokusuar opinionin. Pse? Për shkak se në kontinuitet kanë qenë kundër zgjidhjeve ligjore të cilët për momentin janë duke u diskutuar në kuadër të kuvendit. Po, mirë po... Dhe ato zgjidhje ligjore kundërshtohen, për fat keq, nga opozita shqiptare dhe opozita maqedonase. Këtu po ju ndërpres, zoti Bekteshi. Pse ndodhte njëta? Për shkak se bëhet një hap pozitiv në aspekt të mbylljeve edhe të kazinove, edhe të bastoreve në veçanti në brenda për brenda qytete. Po, 500 metra larg objekteve. Kjo ja vetëm një shembull. Arsimore. Nëse miratohet ligji kështu si është i propozuar, atëherë në kuadër të komunës së Çajirit, pothuajse nuk do ekzistojë bastore dhe kazino. Po. Pse? Për shkak se kemi disa shkolla, qofshin ato fillore apo të mesme, të cilat janë të shpërdara në kuadër të komunës. Në bazë të analizave tona, me qindra objekte do të mbyllen me ditën e miratimit të ligjit të lojrave të fatit. Po, mirë po, opozita thonë që ne e përkrahim ligjin, por kërkojmë debat publik. Po, debat publik... Ata nuk thonë që ne nuk do e votojmë ligjin, thonë që ne do e votojmë ligjin. Për ta përkrahur ligjin dhe për të kyçur në debat, duhet marrë shpjes në kuadrët komisioneve dhe seancave parlamentare. Ja në shkallojnë këto komisiona. Ku ke mundësi të japish mendimin tënë në përmirësimin e një ligji cili propozohet nga një institucion, këtë rast nga Ministria e Financave, a drejt kërkush nuk jam mohon opozitës. Po, mirë po, pse ligji? Që të marrin pjesë dhe debatohen dhe tapin qëndrimet e tyre me fakte, me argumente, ku do të përballen edhe me argumentet e tjerive, po për të hikë argumenteve, fakteve, mos thash zoti u hikin edhe disa çështjeve tjera. Jeni sigur për ta? Nga, ndoshta nga s'ka kanë që... frikë se mund ndalin në opinion, ato nuk kyçen në debat që ti përballen faktet dhe argumentet. Po, mirë po ligji komuna e Çajirit, që... komuna e Tetovës, komuna e Gostivarit, komuna e Kërçovës, komuna e Strugës, e Kumanovës, në kuadër të qytetit, po thuese, me këtë zgjidhje ligjore, nuk do të ketë asnjë kazino dhe asnjë bastore. Po, mirë po ligji që mund të është një fitore, kjo është një fitore e pikës pari edhe lëvizjes antibiços.
Po. Me cilën koordinatori zotri Ademi ka pasur disa takime dhe është në komunikim të përditshëm. Zgjedhje ligjore e cila përkrahet nga ana e tyre dhe unë mendoj që është koha që gjithë bëjmë thirrje që sa më shpejt kjo zgjedhje ligjore të kalojë. Po mirë po Kilic që moti është ka ngelur në labirintët e kuvendit të Maqedonisë së Veriut. Pse ligji jo të votohet? Pse ligji të votohet me yll europian dhe pse mos të ketë debat publik? Që të jemi qartë për qytetarët. Për shkak se është propozimi i Ministrisë së Financave. Çdo propozim i Ministrisë së Financave në kuadër të kuvendit kalon nëpërmes Komisionit për Financim dhe Buxhet. Komisioni për Financim dhe Buxhet u thiqet nga zotri Stojanoski, i cili është antari VMRO DPMNE-s, dhe është e drejtë e kryetarit të komisionit që ndonjë propozim ligj ta vendosin në rend të dite apo të mos e vendosin në rend të dite, duke u bazuar në rregulloren e kuvendit të Maqedonisë së Veriut. Kjo zgjidhje ligjore në të kalumen është propozuar pa yll evropian dhe ka qenë e bllokuar. Nuk e është dhënë mundësia as për ta shqyrtu deputetët në kuadër të Komisionit për Financa dhe Buxhet. Për t'i shmang, këto blokada, me siguri që qeveria ka pas zgjidhjen që kjo të votohet me yll evropian, për shkak se ne nuk jeni kundër debatit publik. Ta bëjmë qartë se opozita vazhdimisht ju kritikon se janë kundër debatit publik. Për kundrazi. Ne bëjmë thirrje për debat të publik. Edhe në për studio televizive, edhe në kuadër të kuvendit, me prezencën e mediumeve, në kuadër të komisioneve. Zotri Fatmir Besimi, po ka debat të publik, për shkak se zotri Fatmir Besimi, në leximin e parë të ligjit, në kuadër të komisionit për çështje evropiane, e elaboroi ligjin, ku edhe u hap debat, ku kishin mundësi të gjithë deputetët të hapin mendimin e tyre, vrejtjet e tyre, për këtë zgjidhje ligjore të cilën e kemi në tavolinë. Asë njëri nga deputetet e opozitës shqiptare nuk baj men që e ka marrë fjale në kuadrë të komisionit dhe t'i shpalosi këto vrejtje apo anomali të mundshme të cilat mund t'i ketë ajliqë. Por për kundrazi, ato, disa nga ato kanë marrë pjesë në komision dhe nuk e kanë marrë fjalën që debatuan dhe diskutuan për këtë çështje. Nuk e kanë pat të udhës as që të hapin mendimin e tyre përkundër zgjidhjes ligjore të Ministrisë së Financave. Po, kur jemi këtu, zotri Mexhiti, Izet Mexhiti, ish bashkëpartiak i juaj, ju akuzoi në fakt ju sfidoi me mbylljen e kazinove. Sa që ne do shkojmë një hap para dhe do kërkojmë mbylljen e të rëndësishme të kazinove. Në fakt ju sa po e përmendët thanë që ndoshta opozita po mshe edhe diçka tjetër. Atër ka diçka kontradiktore me këtë që thoni ju se ndoshta mos fshihet diçka tjetër pas tyre? Tash kështu. Për të bërë sfida të tilla, dhe jeri të gatë duhet të marrësh hapa konkrete. Jo vetëm t'apish deklarata në për studio ndryshme televizive. Pse e them këtë? Për shkak se zotëri Izet Mexhiti është deputet në kuadër të kuvendit të Maqedonisë së Veriut dhe kërkush nuk janë ndalon mundësin që t'japja mandamente në zgjidhje ligjore të cilat propozohen nga ana e qeverisë. Deri në momentin që flasin, nuk kam dëgju që zotëri Mexhiti apo ndonjë deputet tjetër të ketë dhënë ndonjë amandament në kuadër të kuvendit. Ndoshta kjo do t'i ndihmojë zotëri Izet Mexhiti nëse e ndjek emisionin që të bëjë një hap të tillë, po pse jo, mos diskutohet edhe ajo si mundësi edhe si çështje e cila mund ndodhi. Asgjë jo po jepni ide që asgjë nuk do të bëjë amendamente për mbylljen e të rëndësishme të kazinove apo po këtë vërejtje t'i shpreh nëpërmjet amendamenteve. Po me siguri për shkak se është detyrë e deputetit që t'japi kontribut. E jo të kërkoj në Facebook në kuadër të kuvendit, pse? Për shkak se qytetarët pikërisht edhe pra çështje e paguajnë, japin rrokë një deputeti që të jetë aktiv në kuvend, të diskutojë, të debatojë, të japi amandamente,
ti mbroj ato amendamentet me argumente, me fakte. Pse janë deputetë? Pse ekzistojnë deputetët? Po ju jeni përgjigjur për atë çështje. Po ju jeni përgjigjur kësaj sfide që ua bëri zoti Imexhiti në Facebook, sa që tani po sfidoj drejt për së drejti BDI-n që ti mbyll kazinot. Po ne do t'i përgjigjemi, ne do t'i në Kosovë dhe Shqipëri. Ne do t'i përgjigjemi në kuadër të kuvendit. Bashkimi Demokratik për Integrim është partia më e madhe shqiptare në kuvend. Çdo deputet ka drejt të japë amendamentet, propozimet e vet. Dhe përgjigjen ton do të ketë me siguri në kuadër të kuvendit edhe nga ana e deputetëve tan. Ne tash nuk mundemi të përgjigjemi çdo ditë ndonjë deputeti i cili shkruan statuse në Facebook apo në rrjetet tjera sociale. Po, pse pikërisht atëherë opozita shqiptare çdo ditë mba, thoj se çdo ditë reagojnë për lojrat e fatit, sidomos edhe për hapjen e kazinove e kështu me radhë, edhe nëpërmjet pres konferencave, edhe nëpërmjet rrjeteve sociale, edhe në debatet televizive, fokusi i tyre tani për momentin është pikërisht kjo pikë. Mendojnë që do ta defokusojnë opinionin dhe do të përfitojnë pikë politike, por me ditën e miratimit të ligjit të përulet e fatit, qytetarët vetë do ta shohin se sa kazino dhe bastore do të mbyllen në për qytetet e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Ndoshta edhe nuk kanë interes që të miratohet dhe thoni që është opozita që është nuk ka interes dhe ta shpjegojnë ata. Po opozita mendoj që nuk ka interes. Pse thoni tash, këtë? Tash është edhe opozita shqiptare. Pse thoni këtë? E bashkuar, me opozitën maqedonase, për shkak se e dha shembulli më herët. Kanë qenë antarët e opozitës maqedonase, të cilët nuk e kanë vendosur rend ditën kuadrit Komisionit për Financa dhe Buxhet. Dhe kanë qenë pothuajse të gjithë grupet parlamentare, përveç grupit parlamentar Bashkimit Demokratik për Integrim, të cilët janë taku me përfaqësuesit e lojrave të fatit në kuadrë të kuvendit. Por koordinatori, zotëri Ademi, nuk i ka planuar në takim, por e ka bërë të kundërtën, është takuar me lëvizjen anti-bixhos, ku janë dakordsuar që me çështjen e ligjit të fatit nuk do të ketë asnjë farë kompromisi si zgjidhje momentale. Po, ato e thonë të kundërta, nuk ju intereson, nuk kanë interes Bashkimi Demokratik për Integrim që të mbyllën për shkak se janë bizneset të kësaj partie dhe të artan grupi. Po, do të mbyllën nëse vendoset 500 metrëshi, apo nuk do të mbyllën nëse e kemi këtë zgjidhje ligjore aktuale? Nëse votohet ligji, atëherë do dislokohen. Për të ndryshuar një çështje aktuale, duhet bësh ndryshime ligjore. Dhe ne i kemi propozuar ndryshimet ligjore. Sa do zgjati? Mendoni që unë jam më së bindur se me këto ndryshime ligjore do të ketë dislokim nga qytetet njërë pothuajse tërsisht, nga të bastoreve dhe kazinove. Dhe nëse nuk miratohet dhe bëhet tentim për bllokim të kësaj zgjidhje ligjore, do të kemi zgjidhjen aktuale. Zgjidhjen aktuale qytetarët e dinë. Pothuajse në çdo qendër të qytetit janë mbyllur. Mbi 50% për momentin, mbi 50%. Jo, nuk shojmë ne. Objekteve janë ose kazin ose bastore. Po. Për fat keq, edhe shumë afër shkollave fillore dhe të mesme. Dhe që ajo të ndryshoj, duhet të miratohet ligji i ri i lojrave të fatit. Është e vërtet që do të hapën edhe tre zinxhire të kazinove? Kanë nënshkruar vendim qeveria për këtë apo jo? Nuk kam informata të tilla. Zinxhire të kazinove mund të hapen vetëm me dhënien e licencave nga ana e Ministrisë së Financave. Dhe pikrisht edhe në këtë zgjidhje ligjore të cilën e theksova më herët, është vështirësuar procesi për dhënien e licencave edhe të kazinove edhe të bastoreve. Pse? Për shkak se tash me një licencë, një kompani e caktuar ka pas mundësi që të hapi pika sa të dojë në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Tash është e kufizuar në maksimum, tash mos më zini për fjale, po më duket 25 pika. Mbi 25 pika, për çdo pikë duhet të paguajmë mjetë shtesë
prej mbi 10.000 euro, e cila nuk do të jetë në favorin e kompanive të cilat merren me lojrat e fatit. Përveç kësaj, për hapjen e kazinove, më të vogla, atëherë me një licencë nuk do të jetë e pa kufizuar pikat se sa kazino mund të hapish në Maqedoninë e Veriut. Maksimumi do të jetë hapja e 3 pikave dhe hapja e mbi 3 pikave do të paguhet shtesë e cila nuk e bën rentabile pra një kompani e cila do të merret me lojrat e fatit. Ndoshta këtu kanë probleme opozita dhe frigojnë që ta përkrajnë edhe publikisht këtë zgjidhje ligjore. Në kuadër të kësaj, zoti Bekteshi, akuzohet qeveria për kredi të shpejta, të cilat drejt përse drejti, ta themi, po djegin xhepin e qytetarëve. Çfarë do ndërmerrni në këtë drejtim? Për kredi të shpejta, është ingerencë e Ministrisë së Financave. Jam përgatitje si për disa ndryshime ligjore, të cilat do ta vështirësojnë dhënien e kredive të shpejta ose të njohur në opinion si një lloj mënyre fajdeve. Dhe besoj që shpejt do të kemi një zgjidhje ligjore. Po, zoti Bekteshi, po ndalemi pak tek ligji për amnisti, për shkak se po shohim shumë biznesmen po lirohen nga akuzat, nga veprat penale e kështu me radhë. Kryeu i partisë opozitare, zoti Histian Mickovski, akuzon pushtetin se këtë ligj e ka bërë për vete që kur të delni në opozit të jeni më të rehatshëm dhe mos ikni si Nikola Gruevski. Për ligjin për amnesti apo për kodin penal? Edhe për ligjin, edhe për kodin, me kodin penal që u liruan nga veprat penale shumë persona, mirë po edhe për ligjin për amnesti. Kodi penal është harmonizim me direktivat e Bashkimit Evropian. Po thuaj se nuk ka antar të Bashkimit Evropian e cilit kishin dispozita të tilla, dhe kjo ka qenë edhe arsyeshmëria e ligjit në qeveri nga ana e zëvendës ministres. Unë me zotri Logan kam diskutuar lehtë ligjit për amnesti, mendoj që mbajnë pothuajse të gjithë argumentet e zotri krenar Logës pas vizitës të cilën e pati në burgun e Idrizovës. Po, ndryshimat në kodin penal? Por një pjesë konsiderueshme e rasteve më të rënda nuk janë paraparë në kuadrët të ligjit për amnesti, janë paraparë disa vepra të cilët mendoj se ja vlen që ky ligj të mbështetet nga gjithë deputetët me të vetmin qëllim që të përmirësohen kushtet edhe në kuadrë të burgjeve. Pse e themi këtë? Për shkak se nëse pretendojmë të jemi në kuadrë Bashkimit Evropian, me siguri që duhet të kujdesemi edhe për kushtet e atyre të cilët për momentin vojnë dënime të ndryshme. Po, në rregull, kur jemi tek ligji për amnesti, përderisa nuk ka zgjidhje tjetër që të ndërtojnë ndërtesat e tjera që do jenë më të përshtatshme dhe nuk do kishte mbi popullim të burgjeve. Mirë po, kur jemi tek ligji për kodin penal, pikërisht ajo ka qenë edhe arsyeshmëria kryesore e zotri Logës, e cila mban, është argumentuar. Por zoti Bekteshi që por lirohen nga veprat penale çdo ditë edhe ish biznesmen, edhe ish funksionar kështu me radhë. A e keni bërë për vete këtë ligj siç thot opozita apo jo? Tash ka dallim midis ligjit për amnesti dhe ligjit për ndryshimin e kodit penal. Nëse pyetja është për ndryshimet e kodit penal, po. Unë mendoj që është ligj i cili është i harmonizuar me dispozitat e shumë vendeve të Bashkimit Evropian, ku ka pas dënime drakonike para, dhe mendoj që kjo qëndron për atë arsye edhe u përkra edhe nga opozita, për shkak se opozita e bëri forumin për miratimin e po të njëti ligjë. Po, mirë po, vazhdimisht opozita thotë që duhet një ligj i cili nuk do t'i amnistoj biznesmen të cilët janë pasuruar në kurisë të sistemit, të shtetit dhe të qytetarëve, por një ligj i cili do t'i liron të personat të cilat kanë borgje e kështu me radhë. Dhe me thani, ide të tyra janë të ndryshme. Është e vërtet kjo që shumica e këtyre biznesmenëve që janë liruar nga veprat penale janë pasuruar në kurisë të sistemit të shtetit dhe të qytetarëve? Është pak kontradiktore, atë që e thoni ju, nëse e thotë opozita, vlen po e njëta, për shkak se për dënime të vogla, është ligji për amnesti.
i cili gjithashtu nuk përkrahet nga opozita. Mm-hmm. Dhe pikrisht ligji për amnesti, i propozuar nga zotëri Lloga, parashef lirimin e atyre të cilët kanë dënime të vogla në kuadrë të burgjeve, me të vetmin qëllim që të përmirësohen kushtet në kuadrë të burgjeve të në Maqedonisë së Veriut. Sa i përket kodit penal, është edhe çështje e gjyqjeve në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Ju ndoshta pyetjen e keni për çështjen e vjetërsimit të lëndëve. Po. Për shkak se ka procese të cilat zgjasin me vite të tëra. Po thuaj se ka procese të cilat zgjasin mbi 8-9 vjet dhe është parapar që edhe më efikase dhe më eficiente të jetë sistemi gjyqësor në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe të procesojnë lëndët sa më shpejt dhe në atë mënyrë drejtësia të vijë në vendin e vet. Mendoni që është korrekte kjo? Cila? Që të vjetërsohet lënda për shembull dësia funksionarëve ndërkaq një qytetar i thjesht ose një gjyqësori është i pavarur në dhe nuk është punë e jona të përzihemi në vendimet e gjyqësorit. Po. Në krijimin e politikave për funksionimin e gjyqësorit, qeveria vetëm propozon zgjidhje dhe është kuvendi i cili miraton ato zgjidhje. Ne konsiderojmë që proceset duhet të zgjidhen sa më shpejt dhe drejtësia më herët pra të marri rrugën e duhur dhe jo të presim me dekada të tëra për procese gjyqësore apo për një rast. Në rregull, është një çështje e cila don të diskutohet shumë gjatë, sidomos ndryshimet e ligjit në kodin penal. Mirë po, do të ndalemi dikun tjetër. Do të ketë rritje të pagave të zyrtarëve në janar dhe kur ka rritur ligji? Rritje e pagave të zyrtarëve në janar? Po, pat të dhëna, pat bujnë opinion, ja. Se do ketë edhe sërisht rritje të zyrtarëve, rritje të pagave, jo, për këtë do ketë? Me ndryshimet e fundit, dhe çfarë parashë me ndryshimet e fundit të ligjit për përcaktimin e pagës minimale dhe përcaktimin e pagave tjera në Republikën e Maqedonisë së Veriut, si bazë merret paga mesatare. Mm-hmm. Dhe pastaj, duke përcaktu koeficientet të ndryshme, bëhet përlogaritja e pagës neto apo pagës bruto. Nëse nuk ndërmarrim masa, do të ketë rritje pothuajse të gjithë pagave në nivel shtetit, ato të cilat janë të përcaktuara me koeficiente, dhe ajo vjen si pasoj e rritjes së pagës mesatare në Republikën e Maqedonisë së Veriut, e cila për momentin është mbi 36.500 denar. Ajo shumëzohet me një koeficient të caktuar dhe në atë mënyrë për llogaritet të pagë. Marë parasysh që gjatë këti viti kemi pothuaj se 14% rritje të pagës mesatare, duke u bazuar në të dhënat e entit statistikor të Republikës së Maqedonisë së Veriut, pra parashifet që ketë rritje në pagat të cilë përsaktohen me koeficient. Por që ajo mos ndodhi, ne me siguri që duhet të intervenojmë që mos ketë rritje shtesë veçanti në pagat e atyre të cilët të janë të zgjedhur dhe të emëruar dhe kjo do të ndodhi. Po, do të thonë nuk do të ketë rritje të pagave të zyrtarëve, mirë po vetëm të administratës, edhe pse nuk është, Të zyrtarëve nuk do të ketë me siguri, për shkak se është çështje e cilën e kemi diskutuar, edhe brenda koalicionit, edhe në qeveri. Po pa të rritje 78%. Shef, nuk është, ajo është nuk është vendim i qeverisë. Është vendim i gjykatës kushtetuese. Dhe nëse më jepni pak hapësirë që ta sqaroj. Në të kalumen, që nga viti 2002, nëse nuk gabova, tash nuk e di sakt, në të kalumen është marrë një vendim, që janë ngri pagat e atyre të cilët të janë të emëruar dhe të zgjedhur. Përfshirë këtu edhe deputetët, edhe kryetarët e komunave, edhe gjykatësve, edhe prokurorëve dhe kështu me radhë. Dhe me rritjen e pagës mesatare, janë rritur të gjitha pagat në nivel shteti, vetëm jo të emëruarve për të qenë më të qartë. Dhe kjo shfuqizohet nga gjykata kushtetuese. Nuk është se vendimin e ka marrë qeveria për të rritë paga të funksionarëve të caktuar. Këtë vendim e ka shfuqizuar që nga viti 2010 ta zon, domethënë është e shfuqizuar nga gjykata kushtetuese për shkak se ka pas iniciativë në kuadrat të gjykatës së kushtetuese. Sa i përket rritjes, e cila parashifet me ligj të ndodhi,
diku ka fillimi i marsit të vitit të ashëm, jo vetëm për pagat e zyrtarëve, por të gjithë administratës, përfshirë tu edhe ato cilët punojnë në institucione ndryshme, kryetarëve të komunave, deputetëve, prokurorëve, gjyqtarëve. Me automatizëm pikrisht i përfshin edhe pagat e zyrtarëve. Në pjesën e pagave të zyrtarëve, ne do të intervenim. Sa do ketë rritje Zoti Bekteshi dhe kur do jetë ligji gati? Unë mendoj që në sa i përket pagave të zyrtarëve, nuk do të ketë asnjë rritje shtesë në fillim të vitit. Janë bërë statistikat se sa do jetë kjo rritje e pagave në përgjithësi? Përafërsisht mund të jap dhënat për rritjen e pagës minimale për momentin, për shkak se përcaktohet me metodologji shumë konkrete dhe është 50% rritjes së inflacionit dhe 50% rritjes së pagës mesatare në vend. Nëse kemi një rritje prej 14% pagës mesatare, dikur rreth 7% vetëm prej pagës mesatare do të kemi rritje të pagës minimale. Inflacioni pritet të jetë diku midis 8-9% dhe duke marë parasysh 7% dhe 4-5% në rritjen e inflacionit, vetëm paga minimale do të ketë rritje prej minimum 11-12% vitin e ashëm, e cila me siguri që do të ndikojnë rritjen edhe pagave të tjera, qoftë ajo në sektorin publik apo në sektorin privat. Në rregull. Ministër para disa javëve më herët pra morët edhe masa për ulje të çmimeve të produkteve, sa efekt këto masa kanë tek qytetarët për shkak se vazhdimisht edhe në përmjet anketave të ndryshme, qytetarët ankohen. Ju tha që këto masa i ndërmorëm për të ullur standartin e qytetarëve, për të ndimuar drejt për së drejti tek qytetarët, por ata thanë se nuk janë duke i ndjerë si që duhet. Masat nuk i kemi ndërmarë për të ullur standartin e qytetarëve, për mbrojtjen e standartit të qytetarëve dhe të dhënat e para të entit statistikor japin rezultate pozitive, për shkak se masa ka filluar me implementim nga 20 muaj të paraprak dhe në pjesën e 3 muaj të paraprak kemi ulje për thuajse prej 3% të inflacionit vjetor krahasuar pra me vitin paraprak. Pritshmërit janë që inflacioni të zvoglohet në ndër 5% deri në fund të vitit dhe mendoj që edhe qytetarët nëpërmes anketimeve të ndryshme vrejnë që masat e japin efektin e dukur. Po, mirë po, me këtë inflacion, ju thoni që inflacioni është ulur, mirë po, me këtë inflacion nuk besoj se ndje drejt për së drejti për qytetarët, me por logaritjet, ju që e këni bërë, dhe më tani thoni që ata kursejnë 2500 denar. Kështu, inflacioni në fillim vitit ka qenë dikurat 14.2 apo 4%. Të dhënat e fundit i kemi se inflacioni është 6.6%. Kemi më shumë se 2 fish ulljet e inflacionit nga fillimi i krisës. Dhe ajo vazhdon tullet. Dhe këta janë dhëna zyrtare të cilat i publikon enti statistikor. Nuk janë dhëna të cilat ne si qeveri i japim, është endi statistikor, institucion i pavarur, i cili njivet edhe nga Eurostati i Bashkimit Evropian, i cili publikon të dhënë. Pra kemi prej 14.4% ujen 6.6% të inflacionit nga fillimi i vitit deri në muajnë shtator. Dhe është trend i cili do të vazhdoj. Nëse bëjmë krasimin e shportës konsumit prej fillimit vitit deri në publikimin e fundit nga anda e sindikatës, edhe pse metodologjia e tyre është e gabueshme, këtë e kam thënë edhe në opinion. Se thoni që është e gabueshme, thonë që shporta ka arritur diku rreth 50.000 denar. Jo metodologjia e sindikatës. A metodologjia, po. Pse është e gabueshme? Për shkak se dy herë ato e marrin në konsiderat inflacionin në përpilimin e shumës finale. Edhe në elementet të ndryshme, të cilët e përbojnë shportën e konsumit, edhe në fund si inflacion në shumë të përgjithshme, dhe këtë nuk e një statistika, dhe me të statistikës të cilët të pëthuaj se gjithë kush i një. Ne do të vazhdojmë me sjelljen e masave
të radhës, mm-hmm. veçanti për kategoritë më vulnerable të shoqërisë tonë, pensionerëve, studentët do t'i ndihmojmë, qytetarët me të ardhurat. Tomas, e paralajmëruar për nëntor, kur do jenë gati? Jo, i paralajmëruam për nëntor. Për nëntor. Ata janë pothuajse në përfundime sipër, veçanti një pjesë e konsiderueshme dizajnohet nga Ministria e Financave dhe implementimi do të bëhet nga Ministria për punë dhe politikë sociale dhe një pjesë nga Ministria e Arsimit. Do tjetë ndihmë direkte për kategoritë ndryshme të qytetarëve, duke filluar nga pensionistët, studentët, por edhe një kategori tjetër e qytetarëve me të ardhurat të ulta. Po, kur jemi këtu tek masat, tek ulja e disa produkteve ushqimore, ulja e çmimeve të disa produkteve ushqimore, që thonë inspektorët në teren, po respektohen këto masa? Me siguri që respektohen nga pjesë konsiderueshme e atyre të cilët merren me tregtime pakicë. Nëse nuk respektohen, u bë thirrje qytetarëve që të lajmërojnë inspektoratin e tregut. Inspektorati i tregut, përveç se bazohet në ligjin për tregti dhe sanksionet të cilët jep në kuadër të ligjit për tregti, ka detyrë dhe me shkreje se kemi lajmëruar që të marrë për konsiderat gjatë kontrolleve dhe ligjin për mbrojtjen e konsumatorëve dhe kemi shim rastin duke u bazuar në ato dispozita të ligjit disa marketet të mbyllura. Që disa marketet të mbyllen në nivel të Maqedonisë dhe atë jo markete dosido, po marketet më të mëdhaja në Republikën e Maqedonisë. Keni të dhëna se sa markete janë dënuar dhe se ka qenë gjoba, sa është gjoba? Gjoba varon prej 5.000 euro, mund të mbërrijë deri në 20.000 euro, mm-hmm. por edhe pothuajse me 10 markete janë mbyllur kryesisht. Po, këto masa do të jenë në fuqi deri në nëntor, nëse nuk gabojam, apo jo, dhe pastaj do ketë vazhdim të këtyre masave? Sot gjatë një ngjarje paralajmërohet që të dhënat fillestare tregojnë që masa duhet të vazhdojë deri në fund vitit dhe sipas gjithë ngjasave gjatë javës së ardhshme, ndoshta do të miratojmë edhe vendimin që masat të zgjasin deri në fund vitit, apo më konkretisht edhe gjatë muajit dhjetor, kur janë edhe shpenzimet më të mëdha për familje. Po, ministrë, ndoshta jeni në kontakte të drejtë për drejta edhe me ministrën për punë dhe politikë sociale, po shohim se nuk kanë të ndalur pensionistët, ata janë të zëshëm dhe kërkojnë ende rritje të pensioneve. Si qëndron situata në këtë, kërkojnë rritje linare të pensioneve, do mund të arrijnë kërkesat e tyra? Edhe pse patën rritje. Nuk i kam dhënat konkrete dhe analizat e Ministrisë për punë dhe politikë sociale, atë të cilën mund të them është duke u bazuar në ligjin aktual, ku duhet ketë rritje të pensioneve në fillim të vitit të ardhshëm. Pse e them këtë? Për shkak se me ndryshimet e fundit janë paraparë që gjatë vitit ketë dy rritje të pensioneve, një rajë cila ndodhë diku ka fundi i shkurtit fillimit të marsit dhe tjetra e cila ndodhë në muajnë shtator, është metodologi e cila është dakorduar me të gjitha shoqatat e pensionistëve të vendit. Sa i përket analizave konkrete për rritje të mundshme lineare, ato të dhëna nuk posedoj, ato të dhëna i ka Ministria për punë dhe politikë sociale. Pa. Ministrë, kalem në një temë tjetër, një javë më parë, nëse nuk gabon, u mbajtë samiti i Berlinit në Tiranë, ishqit edhe ju pjesëmarrës, po a boj pyetjen tjetër, atër, do të rhiqeni nga po në Ballkani? Dhe do të përkrani apo procesin e Berlinit? Apo kështë si qëndron situata? Republika e Maqedonisë së Veriut, përkra pothuajse çdo iniciativë regionale. Pse e them këtë? E them për shkak se Ministria e Ekonomisë dhe unë pothuajse jam 7 vite ministri i Ekonomisë dhe i kam kaluar edhe procesin e Berlinit edhe Open Ballkanit. Unë e përfaqësoj Republikën e Maqedonisë së Veriut në kuadër të CEFTA-s. Janë çështje të cilat pothuajse diskutohen në të tre forumet e ndryshme apo iniciativat e ndryshme. Po, thoni që të dyja janë profitabile për shtetin? Dhe është obligim i joni që ato rekomandime të cilat vinë edhe nga Bashkimi Evropian, por edhe si iniciativa rajonale, do të ndonjë iniciativë e ka Republika e Kosovës, e cila është në favorin e gjithëve dhe duhet mbështetet, dhe atë unë e konsideroj si iniciativë të Kosovës për gjithë rajonin, dhe jo bilateralisht me Republikën e Maqedonisë së Veriut.
Çështja e Open Ballkanit është politizuar atë shumë që nëse hyn në thelb, do të shohësh se nuk ka as një farë iniciative tjetër nga ato, nga ato, jo, po thuaj se janë bërë copy-paste, iniciativa të cilët dalin nga CEFTA dhe dalin nga procesi i Berlinit. Por në veçanti, Kosova nuk është pjesë marse. Në veçanti, po ai është vendim i Republikës së Kosovës, për shkak se Kosova ka pas thirrje për të bërë pjesë e Open Balkan. Në kuadër të CEFTAs, vendimet merren me konsensus. Ashtu është rregullarja. Po. Dhe ndodh që një sër protokollesh për qarkullimin e lirë të mallrave, për heqjen e tarifave të ndryshme, bariera të ndryshme, tarifore, jo tarifore, për lehtësimin në kuadër të doganave. Dhe ndodh që iniciativë e Kosovës bllokohet nga Serbia apo nga Bosna. Për shkak se me konsenzus bien vendimet. Dhe ndodh e kundërta. Ne, qëndrimin tonë si Ministri Ekonomisë, e kemi bërë edhe publik. Neve nuk na pengon se do përkani çdo iniciative, jo as një farë iniciative, e cila do të jetë në interes të biznesit dhe në interes të qytetarëve, me siguri prioritet të Maqedonisë së Veriut, por edhe të rajonit. Çdo iniciativë. Po, ju pyes kështu konkretisht, Kosova, është gjallë apo ka qenë apo jo? Po nuk ka aktivitete së fundmi, të cilat janë në kuadër të Open Ballkanit. Kemi intensifikim të procesit të Berlinit dhe shpresoj që do të thotë se do të harohet, jo, do harohet Open Ballkani dhe fokusi do jetë tek procesi i Berlinit. Që do të thotë që të rrisim angazhimin të gjitha pjesëmarrësit, veçanërisht shtetet e Ballkanit perëndimor, që ato obligime të cilat i ndërmarrim, ti implementojmë në vepër dhe në këtë mënyrë të ju ofrojmë qytetarëve shërbime edhe më të mira, por edhe të lehtësojmë edhe qarkullimin e qytetarëve, e më veç ati biznesit, të marë parasysh që vetëm në përmes agjencioneve për ushqim dhe veterinari, bizneset përballen me një sër barierash të cilat i vendosin në shtetit. Mund të përmendja të disa pika kryesore që kam pasur përfitim edhe qytetarët, edhe bizneset, dhe ju si qeveri që keni konsideruar se ja ka vlejt që kemi marrë pjesë në këtë Open Ballkan. Kështu. Në këtë iniciativë. Në industrinë e ushqimit ka pas disa iniciativa të mira, veçanti në pjesën e promovimit të rajonit në përgjithësi, por e theksova edhe më herët, implementimi është i vështirë. Edhe protokollet të cilat implementohen në kuadër të CEFTA-s, vetëm një shembull, për njohjen e certifikatave të ushqimit dhe veterinarisë. Republika e Maqedonisë së Veriut i një certifikatat të cilët jepen në Republikën e Shqipërisë. Dhe ndodh e kundërt. Megjithat, nëse ndodh eksport i produkteve ushqimore nga Republika e Maqedonisë së Veriut, me bariera jo tarifore, ndodh që në doganat të ndryshme, në kuadrët të Ballkanit perëndimor, ti vendosin ato maune në përskanere, ku humbin kohë, a ka produkte edhe ma fat të caktum, të cilët gjenerojnë edhe humbje të kontrolleve të tjera, duke kërkuar certifikata shtes, dokumente shtes dhe kështu me radhë. Në këtë rast ka funksionuar kjo, apo jo? Edhe pse, të them të drejtën, me Republikën e Serbisë nuk ka funksionuar shumë. Unë kam drejtuar edhe një letër, Ministrisë Tregtisë së Republikës së Serbisë, sa i përket problemeve me të cilat hasen prodhuesit e Republikës së Maqedonisë së Veriut duke eksportuar në Republikën e Serbisë. E theksova si shembull, ndodh që për produkte ushqimore, certifikata të cilat jepen nga institucionet e Republikës së Maqedonisë së Veriut njihen nga Republika e Serbisë, por gjatë çdo ganimit, po, me bariera jo tarifore, duke vendosur në skaner, duke u humbur sa më shumë kohë, i vendosin në pozicion më pak të favorshëm nga konkurentët e tyre të cilët i kanë në Republikën e vetë. Po. Ministër, jemi nga fundi i emisionit, do kisha dashur edhe për ta sqaruar pak për opinionin lidhur me çështjen e gazit, përmendët më herët se do vend
do kërkoni kompenzim nga ana e Bullgarisë pas vendosjes së tarifës prej 10 euro, si do veproni në këtë rast, te keni shqirtuar për shkak se nesër do shqirtohet kjo çështje edhe në Bullgari. Ju më konkretisht, çfarë vendime do merrni në këtë drejtim? Kështu. Që opinioni të jetë i informuar drejt. Republika e Maqedonisë së Veriut nuk e konteston vendosjen e tarifës prej 10 euro. Për gasin rus nga anë Republikës së Bullgarisë. Ne kontestojmë kapacitetet të cilët në pjesën e Bullgarisë janë dhënë Gazpromit deri në vitin 2030 nga shteti Bullgar. Kapacitetet të cilët vinë në Republikën e Maqedonisë së Veriut i ka të rezervuara në pjesën bullgare Gazpromi rus deri në vitin 2030. Nëse vendoset një taks kundër Gazpromit, është e logjikshme dhe arsyeshme që të lirohen edhe kapacitetet të cilat ja keni dhënë Gazpromit. Për shkak se taksa vendoset me qëllim që gazi rus të mos jetë konkurent me gazet të cilat vinë nga shtete tjera. Për momentin ne furnizohemi me gaz natyror nga Azerbejxhani dhe me gaz të lëngshëm nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por me sezonën e ngrohjes, edhe nevojat, kërkesa për kapacitet e shtesë rriten, ku ne nuk kemi kapacitet furnizues marrë parasysh këto marrëveshje. Nuk duket pengesa në këtë drejtim? Të cilat i ka vendosur Bullgari. Dje i kemi drejtu letër komunitetit energjetik, Komisionit Evropian, kompanisë shtetërore bullgare e cila menaxhon me çështjen e gazit natyror në Republikën e Bullgarisë dhe presim përgjigjen e tyre. Nëse s'kemi përgjigje pozitive në lirimin e kapaciteteve, jo në shfuqizimin e taksës të gazit rusë, atëherë pra sektori juridik në kuadrin e Ministrisë së Ekonomisë do të marrë të gjitha masat për hapjen e ndonjë konteksti edhe pse jo edhe me Republikën e Bullgarisë, për shkak se direktivat e Bashkimit Evropian janë shumë të qarta, ku theksohet që çdo kapacitet i cili nuk përdoret duhet të lirohet edhe pse ai kapacitet mund të ketë një marrëveshje paraprake. Kapaciteti i gazjellësit është prej diku rreth 800 milion metre kub. Shfrytëzimi maksimal në 15 vitet e fundit ka qenë diku rreth 400 milion. Do të thonë se kemi, po thuajse kemi kapacitet prej mbi 40% i cili mund të lirohet për nevojat e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Alternativë, do më thonë gjithçka është në rregull në këtë rast, edhe pse tani më do fillojmë me sezonin e ngrojes, ju i keni marrë të gjitha masat, apo jo? Me siguri që po, qytetarët të jenë të qetë, të sigurt, të gjitha paraprekaditet pothuajse kanë përfunduar, sezoni i ngrojes duke bazuar në ligje dhe ka filluar zyrtarisht nga 15 tetori dhe jemi përgatitur që të kemi një dimër stabil të kështu. Po, Ministër, faleminderit shumë për kohën që ndahet. Ishte kënaqësi. Faleminderit. Teleshikues të nderuar, ishte e tëra për këtë emision. Ju falenderojmë për vëmendjen. Mirupafshim.